Të dashur qytetar, sonte dua të flas direkt me ju. Jam në balkon të kryeministrisë. Nuk jam në shtëpi sepse jam detyr. Sot jemi në ditën e 16 prej kur është regjistruar rasti I parë me virusin korona në Kosovë. Që nga dita e parë kemi kërkuar nga ju që këtë situatë ta marrim me qetësi, me kujdes dhe higjienë të shtuar, por pa panik. Paniku nuk na ndihmon asnjëherë sepse kur nuk e dim sa duhet friksohemi tamam dhe shpesh herë friksohemi më shumë se ç'duhet. Kjo nuk do të thotë se situata nuk është serioze. Në fakt, kjo është situata më serioze që kemi pasur që nga lufta e fundit para më shumë se 2 dekadave. Prandaj sonte dua të flas me ju si kryeministri I vendit që ju më keni zgjedhur me votat tuaja. Si popull, ne jemi testuar shpesh herë se sa të fordhët qëndrueshëm jemi përballë armiqve të dukshëm e të padukshëm, por edhe se sa të unifikuar jemi përballë sfidave të përbashkëta. Virusi korona është duke testuar shtetin dhe shoqërinë tonë, por edhe gjithë njerëzimin. Andaj, secili nga ju, secili nga ne, e të gjithë së bashku, duhet të përgatitemi për atë që na pret javëve dhe muajve në vazhdim. Është e vërtetë se për shkak të këtij virusi, jeta jonë ka ndryshuar, por po bëjmë gjithçka që të mbrojmë më të dashurit tonë. S'ka dyshim se ky virus ka prekur jo vetëm shëndetin tonë trupor, por edhe shëndetin e ekonomisë sonë. Në botë tashmë ka një ngadalësim ekonomik për shkak të virusit korona, prandaj duhet të përgatitemi si shoqëri edhe mendërisht për atë që po vjen. Mënyra e vetme për të përballuar këtë krizë është kur ne marrim përgjegjësitë që na takojnë si individ, të kujdesemi për veten, për njëri tjetrin dhe për shoqërinë. Qëllimi jonë është që ta ndalim për hapjen e virusit, sepse kështu ndihmojmë spitalet dhe punëtorët shëndetësor që të shpëtojnë jetë. Izolimi është masa e vetme që bota ka për virusin në mungesë të vaksinës. Edhe pse po jetojmë të ndarë, së brendshmi dhe së jashtmi, kur më parë nuk kemi qenë kaq të vëmendshëm ndaj vuajtjes së tjetrit, ndaj vuajtjeve tjetërkund. Kjo ndodh sepse të gjithë kemi familjar edhe jashtë vendit, apo në qytete e fshatra më larg, e këso kohë nuk lejohet të udhtojmë, prandaj na merr malli më shumë. Por mbi të gjitha, kjo po ndodh sepse sot vuajtja të gjithëve në gjithë botën është e përbashkët. Qofshim të pasur apo të varfër, si individ apo si shtete. Kjo pandemi, e cila na solli një rrezik të shtrirë në kohë, po na mëson të ushtrojmë sërish ndjenjen e të qenit bashkë. Fatmirësisht ne kemi marrë masat kufizuese shumë më parë se vendet që sot po psojnë më së shumti nga ky virus. Punën e organizuam mirë përmes ministrive përkatëse, institucioneve qeveritare, shkencore dhe komisioneve që ndërtuam posaçërisht për këtë pandemi. Ne e pamë shpërndarjen dhe menaxhimin e emergjencës në kohën e duhur dhe kjo u harmonizua me rallimin ose ndalimin e qarkullimit të njerëzve në përkufi. Prandaj gjendja është tërësisht nën kontroll. Sot na shtohet edhe besimi që kemi të zhvillimi mjekësisë dhe të punonjësit e shëndetit publik. Mirë po, kjo nuk duhet na shliroj. Nuk duhet të tregohemi mos kokqarës. Duhet ta bindim veten dhe secilin familjar që të rrinë në shtëpi. Me përjashtim të rasteve kur kemi punë dhe duhet me do e mos të dalim. Në këtë izolim, ne kemi fatin e mirë që epoka jonë është epoke teknologjive të informacionit. Kështu që mund të informohemi në çdo moment. E madje mund të komunikojmë me njëri tjetrin që të mos jemi kurrë vetëm. Për shkak të virusit nuk mund të jemi bashkë. Për shkak të teknologjisë s'kemi pse jemi vetëm. E di se sa e vështirë është rrish mbyllur, sidomos për ata që jetojnë me familje disa antarëshën banesa, me balkon të vogël apo edhe pa të fare. Ky është një lloj burgu apo arresti shtëpiak që rëndohet në stinin e pranverës, teksa rruga e lagjës apo qielli I kaltërt ngjajnë si fotografinë dritare. Mirë po, nuk është vuajtje edhe aq e madhe të kufizohet dalja për një muaj. Merrni pak me humor, sot keni internet I cili ju lidh aq shumë pa lëvizur fare. Por edhe një herë po e përsëris. Nuk duhet të dilni në rrugë dhe nuk duhet të shkoni jashtë banesës apo shtëpisë suaj, përveç se kur është e domosdoshme. Nëse ju dilni, I rrezikoni familjarët tuaj sidomos të moshuarit. Kujdesi për të moshuarit është baza e qytetërimit. Letërsia e lashtë e ajo moderne, këngët tona të kreshnikëve, librat e shenjtë, të gjithë na tregojnë se si kujdesi për të moshuarit është detyrim për të gjithë. Prandaj, respektojni kufizimet e lëvizjes dhe ruani në maksimum higjienën tuaj dhe të familjarëve tuaj.
Ata që e kanë të domosdosh me dalin, punëtorët e bizneseve prodhuese dhe ndërtimit, punëtorët e transportit të tregtisë, shitëset e marketeve dhe furave të bukës dhe barnatoreve, bukpjekësit, inkasantët e shumë të tjerë, janë njerëzit të cilët duhet t'i çmojmë shumë më tepër. Çfarë do të bëni neve sot po të mos ishin ata? Dëshiroj t'ju njoftoj me garanci të plotë se Kosovës nuk do t'i mungoj kurrë as mielli, as ushqime të tjera dhe as gjë të cilën e kemi patur më përpara. Tregtia po vazhdon njësoj si më parë dhe nga dogonat kemi informacion se mallrat që po hyjnë në Kosovë sa vijnë po shtohen. Mos blini më shumë se sa ju duhet, sepse do t'ju vjetrohen as kadojnë ushqimet pa i konsumuar. Po ashtu, për ju punëtorët e bizneseve private që janë mbyllur përkohësisht, për 2 muaj të ardhshëm, qeveria jonë, qeveria juaj do të paguaj rrogën minimale. Personave që marrin asistencë sociale u kemi dhëruar ndihmën e 1 muaj. Bizneset të cilve u ka rënë aktiviteti ekonomik do t'i ndihmojmë deri në pagesën e 50% të qiras. Mjekve, policëve, zjarfikësve po u japim një shpërblim prej 300 eurosh në 2 muaj të ardhshëm, me qenë se janë në frontin e luftës kundër virusit. Bujqve e fermerve u a kemi dhënë pagesat e prapambetura, e fëmijve po organizojnë mësimin në televizion e në internet. Asnjëri prej nesh nuk do të mbetet vetëm, por do ta ketë gjithnjë mbështetjen e qeverisë. Këtë krizë do ta kalojmë së bashku, të gjitha masat do t'i zbatojmë bashkë, të gjitha sakrificat do t'i bëjmë bashkë dhe kjo na bën më të fortë. Vërtet që çdo vend po përballet me hallin e tij, por roli i solidaritetit mes shteteve dhe organizatave ndërkombëtare po kuptohet dhe aktivizohet gjithnjë më shumë. Ky solidaritet po gjen më shumë se kurrë arsyet e veta. Së fundmi, qeveria jonë ka pranuar ndihmën monetare nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të forcuar kapacitetet tona e për të lehtësuar dëmet që do të kemi nga virusi. Prioritetet janë të njëjta. Higjiena dhe maskat, distanca minimale që duhet të respektohet, qarkullimi sa më i pakët i njerëzve. Sa kohë që individi nuk është i prekur, nuk e ndjen as pak rrezikun. Virusi COVID-19 transmetohet shumë dhe shpejt. E duke qenë se këto masa nuk janë të mjaftueshme, u kemi kërkuar njerëzve të qëndrojnë sa më shumë në shtëpitë e tyre. Nëse zakonisht krizat kanë si armik bashkimin e njerëzve, pandemia mund të luftohet vetëm duke u vetë izoluar. Na ka marrë molli për kafe makiato me shoqni, mirë po nuk duhet me pagu makiato në spital, sepse ajo është shmimi shtrejnë. Këto vështirësi do t'i kalojmë të gjithë së bashku. Çka po ju kufizohet juve, më kufizohet edhe mua. Nuk është kjo disiplinë për popullin që politikanët të bëjnë çfarë të duan. Secili antar i qeverisë do ta ketë të njëjtat kufizime që kanë edhe qytetarët dhe për këtë ju garantoj. Këtë ditë do të hymë në muajin kur sipas ecurisë që ka patur ky virus në vendet e tjera, do të mund të kemi një shtim të të prekurve nga virusi. E pas këti muaj, shpresojmë që nëse do të tregojmë disiplinën dhe kujdesin e duhur, do të fillojmë nga dalë të dalim prej kësaj situate me sa më pak dëme. Letë jemi vigilent e të mbyllim sa më herët historinë e kësaj gjendje, për t'ja nisur të gjitha punve që kemi lënë në mes me më shumë vullnet e me më tepër besim. Koronavirusi na kujtoi edhe një herë rëndësinë që kanë institucionet publike, puna e mirë ekipore, puna e përbashkët e njerëzve. Dhe do ta kalojmë këtë hall të madh së bashku. Ju faleminderit.